Vazhdon të jetë mes jetës dhe vdekjes shoferi BMW-s që mbrëm vonë shkaktoi një aksident spektakolar në qendër të Tiranës. I riu kryeqytetas që po drejtonte BMW-n e zezë me targ 1771 është në gjendje të rëndë pas dëmtimeve të shumta të marrë në trup, thanë sot mjekët e spitalit ushtarak. Aksidenti ndodhur mbrëm rreth orës 24 para hotel Dajti tek semafori urës së madhe të Lanës, sipas policisë rrugore, erdhi si shkak i shpejtësisë së madhe dhe shkeljes së rregullave të qarkullimit nga drejtuesi i BMW-s së zezë. Ai po vinte nga korpusi universitar dhe një moment të shpejtësisë së madhe të mjetit dhe kur semafori ishte me të kuqe, BMW-ja godet një vetur tip Benz që kishte të drejtën e kalimit. Shpejtësia e madhe ka përplasur BMW-n me një Renault që po priste të kalonte. Renault-ja e goditur nga BMW-ja ishte rrotulluar disa herë derisa ishte përplasur me një furgon të policisë. Sipas kësaj të fundit, ky aksident, edhe pse nuk pati të vdekur, është më spektakolar i ndodhur në qendër të kryeqytetit. Shoferi i ri i BMW-s, i cili nxori shkum nga goja në momentet e aksidentit, vazhdon të jetë në gjendje shumë të rëndë, ndërsa shoferët e dy mjeteve të tjera tashmë kanë dalë nga spitali pa rrezik për jetën.